E ftuar në emisionin Big Brother Radio ka qenë aktoria e njohur Rudina Dembacaj për të bërë një analizë të lojës së banorëve dhe për të dhënë mendimin e saj për videot më të spikatura gjatë 24 orëve të fundit në shtëpinë e Big Brother VIP. Unë shikoj dhe ndjek më shumë faqe në Instagram të Big Brother dhe përpiqem që të mos i humbas përveç rasteve kur kam pasur shfaqje. Unë nuk jap dot një gjykim të ftohtë për Big Brother sepse jam tifoze. Shoku im është pjesë e lojës. Big Brotheri në shoh me tifozëri dhe çdo qasje e kam se si sillen të tjerët me Julin. Nuk jam dot e ftohtë në gjykim. Ditën e djeshme banorët kanë shprehur emocionet e tyre përmes telefonatës së erës. Mundësi që vllai i madh vendosi t'ua jepte të gjithë banorëve. Nëpërmjet një telefoni ata kanë nisur të bisedojnë me persona që nuk jetojnë më, apo me persona që prej shumë kohësh kanë ndërprer komunikimin. Gjatë intervistës me aktore në monitor u shfaq videoja e Julian Dedës, në momentin kur ai telefonoi të atin e tij, të ndjerin Zef Deda, dhe zhvilloi një bisedë mjaft të veçantë me të. Në studio edhe Rudina Dembacaj dhe Elona Duro u përlotën pasi telefonata ishte me të vërtetë emocionuese.